Mbrëm objekti ku është vendosur Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve ishte nën masa të forta sigurie të policisë. Përderisa antarët e KSZ-s i shqyrtonin ankesat e partive politike, ndërtesën e KSZ-s e ruanin qindra policë të njësitit për ndërhyrje të shpejt. Ndërkaq jashtë, gjendja ishte e tensionuar, madje në disa momente kishte edhe kërcënime për depërtimin e kordonit policor. Disa qindra përkrahës të VMRO të PMNE-s mbrëm protestuan, si që thonë për të shprehur revoltën e tyre ndaj punës së KSZ-s. Me kërcënime dhe ofendime, madje në disa momente dhe me fjalime dhunëzitëse, kërkonin nga antarët e KSZ-s ta vërtetojnë rezultatin preliminar të zgjedhjeve, si pas të cilit VMRO të PMNE-a është fituese e zgjedhjeve të 11 vjetorit. Tepër protesta mori përkrahje edhe nga prania dhe fjalimet e funksionarëve të lartë të VMRO të PMNE-s. Nuk munguan as fjalimet kërcënuese. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve duhet të jetë i dinjitetshëm ashtu siç është i dinjitetshëm populli Maqedonas dhe ta pranoj vullnetin e qytetarëve. Sonte KSZ ka mundësi ose ta pranoj vullnetin e popullit ose të përballet me zemërimin e tij. Këtë herë nuk do të lejojmë që parasyve të mbarë opinionit botëror, partin fituse të bëjnë humbëse. 450.000 qytetar votuan për këtë parti. Nuk do të lejojmë askush në tavolinë të merë fitoren në VMRO-s. Kjo natë është ose natë e arsyes ose e çmendurisë të një njeriu, respektivisht rratharit të fundit Maqedonas Zoran Zaev. Le të dëgjohet, nëse dikush dëshiron të duatërkas vendimeve të KSZ-s, të cilet nuk ekzistojnë askund tjetër në botë, atëherë le të duatërkasin. Por nëse është i pakënaqur, nëse dikush dëshiron të dinoj, nëse dikujt nuk i pëlqen kjo që akoma nuk kemi rezultate, atëherë le të dëgjohet një ua e madhe. Përndryshe, ashtu siç rritej trysnia ndaj KSZ-s, aq më tepër vërehej edhe te vetë antarët e këtij komisioni, të cilët diskutonin në një atmosferë të tensionuar, me çrast kryesisht i hodhën poshtë të gjitha ankesat e LSDM-s dhe lëvizjes Besa. Ndërsa pak pas orës 3 pas mesnatë, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve vendosi të ndërpret seancën, pas çka u larguan edhe protestuesit dhe funksionarët e VMRO të PMNE-s.